Të gjithë ata që e kishin fobi udhëtimin gjatë natës për gjatë segmentit Shkodër-Qafqel Puk tashmë nuk duhet të ndjehen më të friksuar. Me një urdhër të brendshëm të kreut të komisariatit të Pukës, kryekomisar Hamdi Shullani, nga një korriku në Qafqel do të jetë instaluar një grup efektivësh, të cilët startojnë patrullimin dhe kontrollet e mjeteve nga ora 22 e mbrëmjes deri në orën 06 të mëngjesit. Rikthimi mbikëqyrjes policore për gjatë segmentit Puk-Shkodër është bërë në kuadrë të sezonit veror, ku shtohet dhe fluksi lëvizjeve për gjatë këtij aksi. Friga e shfaqur nga qytetarë të ndryshëm për gjatë këtij aksi, kjo nisur dhe nga ngjarjet e ndodhura, duket se ka detyruar policinë lokale të marrë masat e duhura për të rritur shkallën e gatishmërisë në këtë segment rrugor, më i rëndësishmi rrethit të Pukës. Bëhet e ditur se patrullimet policore do të jenë përgjatë gjithë natës në pjesën e Qafqeles, ku nuk ka val të telefonist celulare, aty ku qytetarët ndjenë më të friksuar televizin, ndërko që efektivët e policistë të ngarkuar me patrullimet e Qafqeles kanë marrë detyrë të prerë kontrollin e çdo automjeti që lëviz gjatë natës në këtë rrugë. Komisariati i policisë së rrethit të Pukës bëri të ditur se inspektimet policore do të jenë të vazhdueshme në këtë aks, me qëllim evitimin e përsëritjes së ngjarjeve si ajo e vitit të kaluar. Mbikëqyrja policore për gjatë rrugës Puk-Shkodër ka qenë një kërkesë e vazhdueshme e qytetarëve, e cila tashmë është realitet.